Sot, lutu për mes fjales, me David Plat. Mateu kapitulli 19 vargu 22 thot. Por i riu, kur i dëgjoj këtë fjal, i ku i trishtuar, sepse kishte pasurit të madhe. Kjo, është në kontekstin e bisedës që Jezus i bëri me një dialosh të pasur, që shkojt e ka i dhe i tha, qëfar duhet të bëj që të kemi jetë përjetëshme? Jezus i tha, duhet të zbato shurderimet. A i i tha, i kam bërë të gjitha këto, qëfar më mungon tjetër? Jezus i ju përgjigj, në qofë se do tjesh i përsosur, shko dhe shqit që të kesh, i e pua të varfërve dhe ti do të kesh një thesar në qelë, pasta e eja dhe më ndishë mua. Vargu 22 thotë, por i riu kur i dëgjoj këto fjalë, i ku i trishtuar, sepse kishte e pasurit të madhe. Kjo duhet e jetë një nga pamjet më tragjike të unë gjilit si pas Mateut. Ky njeri u largua nga jeta e përjetëshme, nga thesari i përjetëshme, sepse a i po kapet pas kënajsive materialet të kësaj bote. Kjo nga bënd të mendojmë, a ka në jetën time ndo një gjë pas të cilës po kapem, në vend që t'i bindem Krishtit? Po, mund të jenë gjëra që zotërojmë dhe ne kemi bërë ashtë të rëndësishme sa që po na pengojnë të ndjekim Krishtin sidomos në kulturat materialiste. Ne duhet të pyesim, apo na pengojnë gjërat që zotërojmë, të përjetojmë gjërat që Krishti ka krijuar për ne dhe për cilat nga ka thirur. Kjo mund të përfshi shumë gjërat dhe tjera. Thjesht, Mendoni për mënyrat se si të ndohemi nga mëkati për të zjedhur këtë apo atë, para për kushtimit apo në nështrimit ndaj Krishtit. Dhe vërtet, kjo është thelbi mëkatit. Êshtë të themi, po zjedh këtë para asaj që Krishti ka thënë se është më e mire në jetën time. Letë na qoj kjo varg drejt pendimit. Madje që tani, në lutje, përëndi. Lutem për jetën time dhe për të gjithë ata që po më dëgjojnë. Hapi sy të tan ndaj gjërave pas të cilave po kënaqemi dhe që po na pengojnë të të ndjekim ty. Hapi sy të tan ndaj çdo gjëje që kemi vënë në vend të papërshtatshëm dhe që i kemi kushtuar vëmendje dhe dashurinë tonë në vend që të ta kushtojmë ty. Na ndihmoj që të shohim gjërat që po i bëjmë parsorë në jetën tonë para teje. Na ndihmoj Të shojmë mënyrat se si nuk po të bindemi ty. Të shojmë që po largohemi prej teje për të gjetur kënaqësitë të kjo, apo tek ajoj gjë, për të kuptuar pas gjërave të kësaj bote. Perëndi, na ndihmo të zjejvmë ty, për mbi gjithçka dhe të mos rendim pas pasurive dhe kënaqësive të kësaj bote, por të kënaqemi në thesaret që kemi në Krishtin. Perëndi, Ne lutemi të nëndimosh të pendojemi dhe të mos e gjem vete në pozicionin e vështirë, ku ishte këtë dialosh i pasur. Në ndimot mos unë basim gjithë shka që ti ke bërë në krishtin, nga që duham të kapemi pas gjërave të kësaj bote. Në emër të Jezusit, në lutemi. Amen.